at die im Bräutze Öl. Jesus ne besojmë që ti do të na bekosh sot. Faleminderit që na ke bekuar me një mendje dhe një zëmër të qetë. Sepse në ty është qetësia. Ne lutemi Zot që gjërat e kësaj bote të mos na prekin. Dhe asgjë të mos humbi qetësinë tonë. Zot na jep hir dhe forcë të përballemi me malet tona. Të përballemi me Goliathet tona, pa frik. Sepse në ty jemi të sigurt. Zot, bëj që sot tregurët e besimit ti kemi në ty. Atë, birë dhe shpirti shenjtë. Tre dhe në të treja shfitore. Tre dhe një. Prandaj, Zot, çdo Goliath është sot i mundur. Çdo problem është sot i sfiduar. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen.